O, edhe kjo X200. O, për një orë. Nuk keni me besu se sa i fort jon bon këtë admin abuse, këshyrë deri në fund. Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët te një admin abuse të loja Keyboard Escape Slime, do me thonë, me slime. Do me thonë, edhe një minut që admini këtu ku po thot, ka mu ban, po thot, admin abuse. Okej, shqipe, që shpeshini për momentin jena 79 level dhe speedin e kena 27 milion. Hajde, shqipe, tip në qëtu, do me thonë, koka 16x. Okej, vetë se ja ka nis, po thot admin abuse. Okej, këtu koka 16x, shqipe. Hajde, shqipe, shkojna. Okej, ja ka nis admin abuse. Veç pak, shqipe. T'ja nali zanin kejt se mos po ka naj copyright. Se si dejet. Se nuk i dejet, shqipe. Okej, hajde shkojna qështu. Veç pak, shqipe, të mejt na të shkoj këtu, mos u ka qel naj farë kësi. Okej, jo, për momentin herës, oh, 10x win, so shqipe, ka me na dhonë. Oh my God. Hajde, shqipe, ma shpejt shkojna. Ku shumë me i ti mërë? Ku? Hajde shkojna. Okej, veç pak. Okej, do me thonë X10 i kena win sa e di une. Hajde shkojna. Okej, qështu, veç pak të presmi edhe qështu, shqipe, ti marrë ma të tje. Okej, hajde, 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 hajde. Okej, kena mri deri qështu, hajde ka përcejna edhe qështu ka përcejna. Level 55 edhe këtu e kalojna. Hajde, hajde. Këtë emër se lako i, shqipe. Jo, na pas ka mejt. Okej, na ka dhonë win sa na ka dhonë. Veç pak, shqipe, të kthejna qëtu. Okej, na ka dhonë plot win sa, shqipe. Ty shpeshini, do me thonë, i kena 101.000 winsa. Bok logoja. Se unë gatrova. 101.000 winsa, shqipe, i kena. Do me thonë me blejtëm qëta. Okej, hajde tash mujna me shku. Hajde, shqipe, se winsat i kena her 10, do me thonë. I marrë na 500, na jep 5000. Okej. Hajde mërë. Hajde, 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 hajde. Okej, veç pak, shqipe, edhe qëtu. Shka ka o moreki? Guys, guys. Hajde, shqipe, kalojna qëtu shpejt e shpejt. Hajde edhe këtu. Lejet është, inshallah s'na bon lak qëtu. Jo, be. Mos be. Hajde. Hajde, shqipe, kalojna. Hop. Nalna qëtu. Edhe qëtu e kalojna. Okej, kena kalu. Edhe qëtu me kalu. Okej, e kalojtëm. 70 level recommended. Hajde, shqipe, shkojna se di qka ka. Okej, qështu, qështu. Këtu. Qështu. Okej, këtu 80 level recommended, mirë po pi marrë mi, shqipe. Na ka dhonë 11.000 winsa. Hajde, shqipe, mujna mja fut rebirth, do me thonë speed na jep ma shumë. Veç pak të hepi qëtu. Të marrë na ma shpejt kësi. Okej, shqipe, GG, s'dia me ja shlu zanin, mos po ka copyright, po thon. Po, ma mirë s'pja shlojna, shqipe. Okej, 16x speed. Ka ba mër, naj se tjetër këtu. Should we give treadmill? Po mër, treadmill i njepe. Shka po thot should we give? Oh. Po mër, treadmillin qysh jo. Okej, shqipe, ja futa edhe një rebirth. Everyone. Hajde, inshallah na jep treadmillin. Jump up and down if you want. Admin. Ah, po thot këceni, shqipe, nëse do një admin treadmill. Kejt, do me thonë, na she se jena të kësi, hajde, inshallah e jep treadmillin. Shka ka mër, everyone, everyone? Hajde mër, mo jepe. Go next to the. Qëtu? Qëtu po menona? Qëtu shqipe tha me shku? 200x. You ready, po? Ready jena, ready. Po më ready jena. Hajde. All you have to do. Shka ka mër, hajde shlohe. Ka shqipe. Po na shtika me blej multi. Qëtu jena o ti. O ti admini multit. Hajde mër, shlohe ma. Here's your last chance to invite a friend. Ha, po thot, po ja u jap një shans të fundit, do me thonë për me i thirë shokët e tu, edhe me hi, do me thonë se ka me qitë 200, here 200, do me thonë, speed po na jep, ma shumë. Okej, na ka qitë kishe me i thirë shokët, po unë s'thiri asnjë se kejt në lojë janë, shata shka i kam. Hajde mërë ma se ka me ta blej me Robux sa këtë farë treadmilli. Se pas ka menën me ba, oj shqipe. Oj shqipe të mija. Hajde mërë ba në oti. Me ba shqipe 200 x e ti sa të fort vofna. Answer, no film dhaj. A, po thot, kur ti keni qaq sa do t'i vajta, do me thonë shka keni ba, ma sa ne ka me shlu, e be shko mitu. Unë e i ka qëtu me ba naj parkour këtu. A e shloja? Jo. Okej, shqipe, veç pak, hajde shkojna. Shkojna do me thonë me parkurin tona, aj kur ta shlon masa ne shkojna. Hajde, a ka kësi? Hajde mërma. Ku? Ua, na ka me itë, mo, ja. Okej, s'na pas ka me itë, okej. Okej, shqipet e mija, ju shqipet e mija, shka duni me ba, mytne me like nëse ju pëlqen kjo loj dhe shkruani në koment çfarë lojra tjera me lujt. O, po thot, use admin treadmill. O, admin treadmill. Oh my God, 100x. Futja, futja, futja. Rebirtha kena me ma maksimum, shqipet e mija. Shqipet e mija. O, edhe kjo x200. O, a është? Koka edhe x200 i shimër. Hajde këtë këtu, këtë këtu, e. Ku, shqipe? Që sa të fort jena ba? Që sa të fort jena ba, shqipe? X200 speed. GG. 105, pja fus një rebirth une. Okej, shqipet e mija, veç pak të shoh ka naj muzik. Okej, s'pas ka muzik. Pja lajna zani, pak qështu. Okej, shqipe, 2.5 bilion speedin e kena ba, ej. A di shka omër kjo, shumë është. Should we play the music again? O, jo, me muzik, se copyright ka, o ti. Inshallah se shlon shqipe muzik. Okej. Shqipe, shkruani në koment ju e keni mëri këtë admin abuse? A keni hi do me thonë të kjo admin abuse? Okej. Hajde shqipe. Mujna me kalu të bota dytë be. Ose la. A, muzika, muzika, shqipet e mija, shqipet e mija, muzika, muzika, shqipet e mija. Okej, shqipe, knojta pak mos me zonë copyright, ja për një qysh. Hajde mër. I gave you guys, I can't believe I gave you guys. Shka ke gave mër? Po thot, s'muj me besu sekreta treadmill. Për 10 minuta, do me thonë e pas ka thonë sekret treadmillin. Mos ju kallzoni askujt, po thot. Ah. Ju kum kallzu kejtve o admin. Okej, shqipët e mija, do me thonë, kësi far kupa s'kena shumë. Mirë, po, speedin e kena, shqipe, speedin e kena shumë. Se di shqipe sa është, max për me ba rebirth. A qëtë në ikon se di shqipe sa është maxi. Mirë, po kena me qu deri sa s'mujna ma. Nëse e mrejna, se di sa rebirtha i dohën kejt. Hajde shqipe. Wow, you guys. Shka kamër e ki. Keep inviting friends. Thirni shokët. Shqipe 5 bilion speedi. 5 bilion shqipët e mija speedi. Veç pak mërë qëtu. Qkoj ta hapi një qësi. Ajde, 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 ajde. Okej, veç pak. Ti vendosi ma të mirët. E ku e best. E ku e best qëtu, okej, do me thonë shtash ma shumë kena. Can you give me here again? Who wants that? Here again. Shka kamerë e ki. Okej, shqipët e mija, speedin e kena 9 bilion. Veç është u ip, do me thonë. Që këto shqipët e mija ku koka edhe shqipe X i shqipe. Qyrë në shqipët e mija edhe shqipe X i ku koka këtu. Do me thonë, qysh peshini kejt shokët e mi janë mledh këtu. Thank you for your support. S'ka gjanë. Faleminderit edhe prej ty për admin abusing. 100.000 shqipe na ka dhonë kësi. Kupa. Okej, është të najp leveli, shumë është të najp. Hajde t'i bajna 125 edhe mja fut. Mja fut shqipet e mija një rebirth. Ku shqipet, këshyrë dhe 125 level jena me 35 bilion speed. Ku. Këshyrë në shqipet e mija, këshyrë në. Do me thonë, sa rebirtha i kena? Ndo këtë, qëtu shkruj ka. Ku jam më rune? S'ko këna këtu. A që? Okej, 20 sa patëm rebirtha. 25 rebirtha shqipe i kena. Okej, 129. Mujna me ba edhe një qëtu. 130, okej. Shqipe kisha shku, kisha hap qëtu një farë qësi. Hajde ta hap na shqipe çka ka më na që. Oh, X6, legendary. GG. E vendos na që aty. Hajde shkojna prap këtu. Shtash besoj që shumë ma shumë janë të na ba. Si kena këto, po, nejse. 500 i kena, mirë është. Okej, shqipe. Hajde shqipe inshallah na jep hala që si kupa. Veç pak ta shoh sa kësi rebirtha pata. Shqipëzë, shqipëzë, okej që. 26 është më duket. GG. Shka u ba më rëndë, ndala shka? Ah. Okej. 135 do me thonë për rebirthin tjetër. Oh, 500 mijë na ka dhonë kësi. Veç pak shqipe se unë shtash ja bojnë. Shkoj qëtu. E pik, tjetër, tjetër, tjetër. 31x. GG. Qysh mër 31 s'munët? E pe i ki 31. Veç pak mos ke 3.1, bro, se jam gatro edhe une. 31 mër. E ku i bes që aty futja. Hajde edhe dy shqipe mi jap. Edhe dy, edhe dy, edhe dy. Wo. Hajde. Okej, s'ka ma. Ish po shejët, hajde shkojna qëtu. U, shtash jena ban shqipe shumë ma të fort. Shumë ma shumë jena të hyp shqipet e mija. Shtash veç na ka jetë me bari bërtha sa të mujna. Sa të mujna shqipe rebirtha. Veç pak ta shoh shqipet e mija sa 27 rebirtha do me thoni kena. Gjo që është GG shqipe. Gjo që është G fucking G. A mujna me dal te bota dytë veç pak? Te bota dytë shqipe? Jena të bo teleport te bota dytë. Hajde ma shpejt, mërë se ka mu hek ajo. Ua, ma shpejt. Ku be shqipe shumë. Ja, shqipe se ka me në mu. Hajde. Okej, do me thonë na pas ka qitë krejt tjetër konë shqipe për botën e dytë. Për me dal botën e dytë shqipe u duke me pas 100 level ose ma shumë. Okej, veç pak shtash. Shkojna qëtu. Okej, këtu pas ka shumë ma shumë shqipe dhe mija. 300 me XP i kam. Shqipe XP këtu koka. Okej, shqipe. Veç pak sa rebirtha pa o tabe. 28. GG. GG shqipe. Shka u ba, mër, ja. Ejki. Hupi kjo far treadmilli shqipe. Veç pak ta shoh ka. Pas ka muzik, pas ka muzik, nale, nale. Nale se pas ka muzik shqipe të meja. Kur të ka muzik, s'tuna kur qysh me lan. Hajde shqipe shtash, shkojna bota dytë, e para herë shka jena këtu, hajde shkojna ta shomi qysh është, qysh nuk është bota dytë. Ju received, o, 200.000 wins sa në ka thonë. Hajde shqipe bota dytë, do me thonë që kjo është. O, po u hek kanë, jo! Rash. A ka ma? A është? Jo. Shka po nejnë mërë këtu aty. Ha, 27x. Ok, edhe kjo mirë është shqipe. Muna mja fut rebirth. GG, GG, GG. GG shqipe. Veç pak të rritë qëtu edhe pak. Ti boj disa do speed pak të boj. Deri ka 150 qi. Okej, hajde shkojna shqipe. Hajde shqipe të. A, rash. Që pak s'ja ku mësu kësaj. Kësaj botës dhejtë s'ja ku mësu bash mirë. Hajde shkojna qështu. Qështu. Okej, qëtu po u hekshin duket. Apo jo. Që pak? O, po u hekan, okej. Mirë po, shkoj ka kogja gatë për mu hek. Okej. Po na jep ka. Qëtu. Qështu, o, rash. Valla rash. Që pak edhe qëtu pak. Hajde, t'ja fus një rebirth. 30 rebirtha do me thoni kena. E i kena, shqipet e mija, 30 rebirtha. 30 rebirtha, shqipe. Hajde mërë mja fut qëtu njëherë. Ej! Se do është mja fut po shnosh. Veç pak të shoh, u kanë ba equip best. Okej, po equip best pas kanë ba. Okej, shqipet e mija. Veç pak qëtu. Kjo s'na duhet. Okej. Thank you for your support. Thanks, thanks, edhe për të i thanks. Teleport, shka ka A, do me thonë mu ishe mu ban teleport të stage-at. Ok, shqipe, sa rebirtha i kena. 30. 30 rebirtha, shqipe, i kena. Hajde i bajna, shqipet e mija, edhe një rebirth qëtu edhe presmi edhe pak edhe shkojna ata na pak ka këta. Me ba pak parkour, shqipe. Që pak ta shoha ka muzikë, shqipe? Që ish jo muzika këtu koka. Hajde, shqipe, shkojna. Qështu, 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 qështu. Okej, ja kena mësu pak si mirë, shqipe, këtu. Këto po u hekshin, qështu, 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 edhe qështu, edhe qështu. Okej, këtu poshtë. Këtu shkojshe qështu, këtu. Okej, qështu ram parës. Huu! Qysh më këcaj mërë vetë karakterin kësaj qashtu. Qysh bre vetë karakteri qashtu më ka këcaj. Pse e, shqipe? Hajde shkojna. Qështu, qështu. Me marrë, shqipe, na i vinsbe. Ka me. Veç pak, shqipe, ta shoh sa wins i marrmi nëse shkoj qëtu. Se për momentin shumë, shumë pak kena. 35.000. Gjygjy i mërë koka. Veç pak të shkojna edhe pak më tutje edhe i marrna. Okej, qëtu shkojna qështu, qështu. Ai, shumë të shpejt jena. Hajde, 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 hajde. Shka ka mërë kjo admini, wow guys, wow guys. Veç, shqipe, pak ma ka dale, duna me shkru qështu se shumë të shpejt. Kube! Që ish më rash aty. Hajde edhe qëtu, edhe qëtu, edhe qëtu. Okej, hajde edhe qëtu kalojna. Veç me pas kujdes se qëtu parës, bash qëtu kena ra. Do me thonë, shqipe, hajde i marrë na winsat. I marrë na winsat, shqipet e meja, kjo s'është shell, okej. Winsa i kena 500.000, edhe pak i mrikim 500.000, okej, hajde shkojna. I bëjna qështu ma shpejt. Qështu, qështu, qështu. Uuu, kube. Hajde, shqipe, speedrun ja fusmi. Speedrun. Fucking speedrun, baby. Oh, admin treadmill, po thot, ka me dhana pet. Hajde inshallah. Hajde inshallah, mër pismer. I'll get it to you. Oh, po thot kam jo dhon atë adminin. Hajde, shqipe, hajde, shqipe. Qështu, qështu, qështu. Qështu a mujna me kalu level 50. Besoj që po. Vetë zdi ka duhet me shku. Shka ka mër këtu? Ah, kejt harova, shqipët e mija, se qashtu ashtu. Kejt, shqipët e mija, kam haru. Hajde veç pak t'i marrë në qëto. Okej. Oh, 5x mër pas në winsa. 5x, shqipët e mija, pas në winsa. Show me you want treadmill admin abuse, po thot. Admin treadmill, po menoj. Ku bë, shqipi, kësi sa shpejt kaloj ke? Groj, shqipe, zdi me ba unë shumë qësi. Po hajde, qyre tash speedrun ja fus. I, dysh më rash. Veç pak be, shqipe. Të koncentrohona pak. Ja, shqipe, duna me kalu shumë nga dalë qane. Shumë nga dalë duna me kalu qane. Veç pak. Shtash ja fush ma nga dalë. Okej, qështu, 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 qështu. Edhe këtu, shqipët e mija, këtu shkojshmi. I, ku bena? A, shqipe, është të mba nervoz kogja shumë. Kogja shumë, shqipët e mija, është të mba nervoz kjo loj. Qështu, qështu, okej, kena kalu. Shyqyr. Qështu, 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 qështu. Qështu se dija me kalu. Level 150 për lip. Po hajde pi marrë mi, shqipe, ma mirë. 1 milion vejnë sa i kena ba. All treadmills unlocked. Oh. Për një orë, shqipet e mija. Oh, për një orë e ka ba unlocked, o shqipe. S'do i mëra me nejtë një orë unë këtu. A është mirë, mëre ki. Në shqipe, e pas ka ba, do me thonë për një orë na mujna pak me shku, masa ne vina këtu. Apo dy si me e pas për gjithmonë. Veç pak kësi trail sa mujna me blej ma. Oh, jo. Veç që kjo ka ma kësi, do me thonë. Okej, shqipe, kështu që peshin e kena mri deri tek bota dytë. A ka muzik, po që shjo. Hajde, shqipet e mija, shkojna me hapën një farë kësi. Hajde shkojna me marrë kësi, be. Ku be, shqipe, shumë i dop po jam qësi. Hajde qështu, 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 kështu ra, qështu, qështu. Grash, familjen. Okej, shkojna qështu, qështu shkojna. Veç pak qështu, pak me kujdes se mas shumë ti qështu po hupi bena. Prejt be, shqipe. Ma shumë që tu po hupi o, shqipe. Can you believe? I gave treadmill. O, e dejmë, mërë ma, e dejmë, për një orë e ke dhanë. Halal të koft, hajtë mos na e thejnë shta shumë. Ku be bollo admin se a peshe që hupa. Ka, sa i lost edhe kjo admini. Kisha këtë tjetri. Veç pak, shqipe, se duna mu koncentru pak qëtu. Hajde, shqipe, pe provojna me kalu. Hajde, hajde. Okej, kena kalu, GG. 155. Si kena 155, okej, kena marrë. Hajde, shqipe, qëtu m'ja fut. Me hap, okej, 8.2 dopt po është. Ta jo para menoj kena marrë 31x. X kriminal. Okej, shqipe, jena ban kogja të fort, shqipe të mija. Për një orë do me thonë e paska lanë ki. Mirë po, ajde shkojna na deri sa. Veç pak. Deri sa të hargjohet kjo, po mendoj. Should I give you 5x? Oh, po, na kishe thy, valla. Oh, s'ko kanë rregull, mër ky. Që mër ky me. A, të ka Saturnin, planetin e kish pet. Qysh mër. Qështu, qështu. Qështu a mujna me kalu, besu që po. Oh, 150 ja. 150 o shqipe. Hajde, shqipe, ja fusna, kalojna. Veç pak sa të hekët. Jo, na ka opi. Na ka. Still have. Shka ka mër ky? Okej, shqipe. A mujna me dal botën tjetër? Jo. Veç të bota një mujna me shku. Okej, shqipe, edhe kjo është u sos. Dhe me thonë, shqipet e mija, me që ka që unë po du me nalë këtë pjesë me këtë loj. Veç pak të shoh 32 rebirtha do me thonë i pasna. Me 32 rebirtha, shqipet e mija. Unë me qka, shqipet e mija, po du me përfundu këtë loj. Me këtë video, do me thonë këtë pjesë. Nëse do një ala ma shumë me këtë loj, mytne me like, shkruani në komenta me vazhdu ajo dhe shkruani në koment çfarë lëra tjera me lujt. Faleminderit, shqipet e mija, gjithëve për supportin, ju dua krejtve, deri videon e radhës ju rujt Zoti. Ciao, ciao.